Pas rivashkimit me Donaldin, Romeo Veshaj gat dy fjalë për kunatën e ti Bora Zemanin. Bora dhe Donaldi folon për herë të parë rreth rivashkimit të tyre mbrëmjen e djeshme. Në fund të emisionit Romeo I dedikoj disa fjalë kunatës të ti. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai falenderoi që I bën vëllain të lumtur dhe I uroj suksese në Dancing with the Stars. Faleminderit që ke ardhur tek ne. Faleminderit që bën të lumtur vëllain tim. Shpresoj që në datë 7 tetor ju të ndiqni Dancing with the Stars me këtë starin këtu dhe të urojmë realisht shumë suksese, ka thënë Romeo për kunatën e tij.